Pazari i vjetër i Korçës është një nga vendet më të kërkuara nga turistët vendas dhe të huaj. Gjatë kësaj periudhe, pronarët e lokaleve janë duke kaluar vështirësi edhe për shkak të masave të pandemisë COVID-19. Aldo Ibrej, kryetari i bordit të shoqatës të pazarit, thosë se vërtet janë hapur edhe brenda lokalet, por duke qenë struktura ndërtimore të lokaleve janë të kufizuara, masat ulin në maksimum numrin e tavolinave. Në kushte të tilla, pronarët do të jenë të detyruar të reduktojnë numrin e punonjësve të tyre. Nga ana tjetër, Ibrej tha se Korça, por pazari, nuk janë vende të frekuentuara nga kosovarët. Aldo Ibra, kryetari i bordit të shoqatës, bën me dije se në pazarin e vjetër të Korçës janë 140 dyqane, pjesa më e madhe e tyre ofrojnë shërbimet e tyre. Po besojmë se do jetë shumë më e vështirë se dimrat e kaluar. Ka rënë shumë turizmi, ka shumë pak njerëz që frekuentojnë Korçën. Pjesa e mbylljes dhe lejimi brenda është me reduktime, më shumë se gjysmë kapaciteti. Frikë nga njerëzit për të qëndruar brenda, akoma, që që dhe kjo besa si do penalizohet që. Ju me këte lokalin tuaj, duke që ku jeni në lokalet masiv që ka pazari Korçës, në fakt, as ju nuk do të dini? Po, do jetë e vështirë, sepse duke qenë se jemi në lokal që mund të jetë në basë dhe nga më të mëdhenjë në pazar, të detyron të kështë dhe më shumë staf. Duke punuar me gjysmë kapaciteti, nuk duhet ka shumë staf. Dhe detyruash edhe në basë mund të shkurtosh njët. Me sa kam parë, me kohën që kam kaluar në pazar shumë pak. Ministri i Turizmit ka mendime se ndofta mund ta shpëtojmë një farë mase edhe me shtetësit kosovarë turizmin në vendin tonë. Në basë shtetësit kosovarë kanë ndihmuar shumë turizmin në pjesën e pjesës së verës, kurse në pjesën e dimrit do jetë shumë e vështirë. Në 4 vjetë timit në pazarin e Korçës kam parë shumë pak erë shtetës nga Kosovë.